Japim, japim. Po se pi nga ky i dredhur, ky të hedh në tokë. Jo, më është i mirë. Ku e ke marrë këtë? E bëj vetë. Ha? E bëj vetë. Ku e bën? Në shtëpi. Në shtëpi? Ke mbjell një çik duhan? Po. Çka ke mbjell tjetër në shtëpi? Ato perimet. Ça perimesh? Po patate, qepë, domate. Tani afër e paske ditëlindjen. Ne. Po tani, tani u zvogëlua. Pse? Këtu e kam bërë shkollën, në Libohovë. Në Libohovë? Po. Po shtëpinë e vjetër ku e ke patur? Ja, ti që më po shtëpinë e kam aty, të renë. Të renë, shpi. Pse e ke ndërtuar të renë mbi të vjetrën? Jo, Shpëtimi ka ndërtuar të renë mbi të vjetër. Ti e njeh ti. Ta u taraf të atë ti. E se atë taraf të në renë përgjithë. Ti e ke nga kjo ana këtej? E, është kjo këtu me këtë qeramidë në verdhë, mm -hmm. e kam. Duket porta aty pak. E di që nuk e dija që Libohova ishte kaq e zhvilluar? Ka qenë tani u zvogëlua Libohova. Po, e zvogëluan me këtë reformën territoriale? Po me reformë, njerëzit janë larguar. Sa ka patur, sa banorë ka pas pak a shumë më përpara? Mbi 2500-2600 banorë. Libohova? Kaq shumë? Po, më të si. Po tani? Tani ku di unë se sa është bërë, kush i ka numëruar? Zvogëluar. Po, miqtë e tu? Janë larguar nga ku kanë ku kanë emigruar? Po ka ikur familja që miqtë. Familja? Fëmijët mo. Ah, fëmijët. Sa fëmijë ke? Tre. I paç me jetë. Rrofsh. Çfarë ke? Vajza djem? Djem i kam të tre. Djem. Ku kanë shkuar? Në Tiranë i kam. Atje jetojnë? Mm. Po ti pse nuk je zhvendosur në Tiranë? S'më duan or jam gërnjar. Ah. S'kush më merr pas më. Po dhe ti mëson çik mos t'jesh. Po ti më pason bje në më pas. Dhe ndaj kemi ca fuqi punojmë akoma këtu. Domethënë e ke menduar që të zhvendosesh në Tiranë? Ja, jo, nuk e besoj jo. I vdekur mbase do më shpije. Të vdekur. Po vetë jo, kështu të ikim me këmbë të mi jo. Po pse e ke, me, e ke kështu? Po nuk jam mësuar nëpër qytete. Sido që kam punuar në emigracion në Athinë, anembanë edhe prapë. Më pëlqen këtu ky vendi, nuk e di. Çfarë i pëlqen? Po këtu jemi rritur, këtu kemi shoqërinë, njerëzit. Del me shoqërinë këtu? E pi një kafe? Në dimër po, po tani jo, tani s'kemi kohë të vdesim. Kaq herë jam munduar për të vdekur, s'më kanë lënë. Edhe sot që më the dua të vdes, unë s'të lashë. Hmm. Po ti më fole atë kohë të dali gjarpëri këtu e te djali more. E po si të doli më gjarpëri? Preu rrugën. Në telefon. Ua. Çfarë do të thotë kur të preu rrugën gjarpëri? Hasëm. Të shllëk. Kë ke pa, ke patur hasëm ti në jetën tënde? Jo. Asnjëherë. Asnjëherë. Po ç'është ky që doli para? As kam trashëgu mua, as trashëgu. Dëgjo, ishte me vërtet. Po jo, ma hoqi rruga. Po jo. Po më vërtet, më bëjmë shaka, tani mua më ngjethi të tëri. Ça të ka dalë tjetër nga këto speciet e... Derr i egër, ujk ka... Ku të ka dalë ujku? Këtu në kullotë më tutje. Të ka ngrënë ndonjë kullotë? Po dhe ka ngrënë, dhe ka Edhe ka ngrënë, Dhe ka ngrënë. Të vëshaj. Do marrë dhe ai. Më je mërzitur? Jo. Nuk më mërzitem. Pse më mërzitem? Po si ka mundësi që je kaq si? i paqtë? Po si të jem? Agresiv? Çokre. Dhe uthulla vend... kokën e saj ja ha. Enën e saj ja prish. Po. Mërziten njerëzit ndonjëherë, mërziten shpejt. Po dhe mërziten, mërziten. Çfarë të mërzit? Hmm? Çfarë të mërzit? Po kur s'më del puna mbarë? Ka ditë që s'të shkon puna mbarë, Po si, sa të duash? Kur për shembull, kur nuk i shkon puna mbarë një çobani? Kur bën dimër bie borë? Ke dalë edhe në ditë me borë? Po kam dalë, si s'kam dalë, duan dalën. Ke dashur ta trashëgosh ti këtë punë? Jo. Nuk kam dashur. Më këtu të mbetet tek mua. Se është e pavlerësuar. Po pse e pavlerësuar? Po e pavlerësuar është fare. Që në qumësht e që në shqera, shelek që japim. E pavlerësuar. Sa e shet një shelek? Po në bazë të kileve. Siç e merr kasapi. Sa e ke kile? Po ai e vendos, se mos vendos tregu e vendos çmimin. Po ti, zakonisht. Nuk po, po të vijnë dorë time, unë do marr maksimumin. Nuk po. Sa ishte herën e fundit që e shita? 5500. Kilja. Kilja. E të gjallës. E gjallë. Po e therurës? Atë e di kasapi pas. Ti vetë nuk e ke shitur tek njerëz që njeh? Po jo, edhe një kush kërkon ndonjë mik, ndonjë shok, kështu. Jo.